ishit kur isha I ri Olipat e mi Sa me dhinin dhëmbët As vetë se di Me dhinin shpesh Me dhinin shumë Shpesh her notën Me dhinin pa gjumë Kur me dhinin më shqetsonin Sa shuvuat e më shkatronin Kur filluat e dentisti me shku Dhëmbët e mi Filluan dhimbe me harru Pra ndaj nipa e mbesa Pose si toni, e si u dhem dhëmpi, të dentisti shkoni. Ruani dhëmpe qumë, ruani mirë, ata janë për ju si gurgjeva.